Elmendi, skaj më veriori Shqipëris në malsin e mabe, është një trev mjaft e njohur për historin, kulturën, zakonet, traditat dhe turizmin. Në rrjedhën e historisë kombëtare shqiptare, Elmendasit luajtën një rol të rëndësishëm në ruajtjen e identitetit kombëtar dhe atij fetar në Shqipërinë e veriut. Emri fisit Kelmend vjen nga fjale latine Clemens, Clementis, Clemenstis, që do të thot i urt, i thjesht, i mirë. Në shkrimit e studiuesve të huaj, gjendet në forma të ndryshme fonetike, Clemti, Clementi, Clementiner e të tjerë. Ndërsa në gjuhën shqipe, Clemend, Clemente, përkatësisht Kelmendi. Për herë të parë, në kuptimin e sotëm, si emër njeriu, këtë emër e takojmë tek zëvendësi i tretë i Shën Pjetrit, Papa Klementi i parë. Historia e Kelmendasve është histori qëndrese, trimërie, por edhe histori lashtësie. Sipas enciklopedisë gjermane, të botuar në Altenburg në vitin 1824, e cila këtij fisi i kushtoi 22 reshta, ndër të tjera shkruhet: Kelmendasit, Arnautët, janë nga fiset e vjetra ilire. Një nga familjet e mëdha të kësaj zone janë Prelashajt, nga fshati Vukël, rrëz Alpeve. Gati dy shekuj më parë, në pranverën e vitit 1842, kjo familje u shpërngul për të vendosur në zonën fushore të Bregut të Matit në Lezhë. Historia e familjes së Prelash Prekës është e lidhur ngushtë me atë të Marka Tomajve në Zejmen, dhe ajo e ardhur vite më parë nga një njëti fshati Malsisë Mape, Vukli. Në atë periudhë, kur varfëria dhe skamja sundonin kudo, blektoria dhe shpyllëzimi si përpaqe vepryore për të krijuar tokë buke ishin frontet kryesore të punës. Më të preferuarat ishin zonat më të larta, të cilat nuk kërcënoheshin nga uji dhe përmbytja gjatë periudhës së dimrit. Përqendrimi i madh i Kelmendësve ka ndodhur në fushat në Bregdetin e Adriatikut, tu fillua nga Velipoja dhe tu shkua gati deri në Durrës, por kryesisht Kelmeni është përqendruar në zonën e Lezhës, në Shnin dhe deri në Bregun e Matës. Bile, aty i thonë zona e Kelmenit, ka që shumë Kelmena s'ka. Arsyeja e lëvizjes së Kelmenit në këto hapsina. Në Kelmeni, nga ana natyrore, është një mal që dimnin e ka shumë të ashpër. Në malësorët e Kelmenit të jetuar një zonë të fështirë malore, ku për të jetuar ishte shumë fështirë, edhe nuk i përbaloshin jetesë, për kërkesa me jetuar ma mire, të i kenë blektor të mire, ata murën fushat, rënë poshë në shkodër, për më këllohet partit e tyne, sidomos në zonë në kohën dimnore, e me kallua dinin në përfush, e në verë kanë dojnë për apën bjeshkë në Kelmen. E këtë punë e kanë vazhdojit për ikë për ju kohët, por dërë ka dojnë, erdhën të i lakmua venit, Bregut Matës, edhe fidhur me bletë tuka, me zërnua, me hapë tuka të reja, me ble edhe, fidhur e bonë për nërë të zonës Bregut Matës. Në të këndra, Marka Tomësit, ma të jere të partë, për i Vuklit, këndra cokajt me fishin tonë, këtu në Shëngovë, atë e këndra për lësht, për i Vuklit, këta njerës punëtorë, vazën shumë, Cal Gjoka, Prak Gjoka,